Përshëndetje miq. Të ndëgjojmë një analist çfarë thot për analistat sikur për shembull Lirim Mehmetaj e Dodo. Këta analista janë por shqipfolës. Shtete normale, politikani ose gazetari ose kushdo koftë ai, kur i thot ti je shpion, e pret prokurori te dera e studios. Dhe i thot hajde me ne, na i afro faktet. Po qysh ka mundësi, Lirim Mehmetaj, i jep veti drejt Albin krimineli, Faton krimineli, ky krimineli, ky Serbi, Albin Serbia, edhe nuk i hen therë në kom. Çmenduri është kjo? Shteti duhet me vepru. Qysh mundesh ti? Në bazë shkafit ti e ka i thuni institucionit kryesor të shtetit, si vjen në hierarki mas presidentit ose presidentit i dyti. Në rrethon. A ndëgjut miq? Unë nuk e di me të vërtet çka është ka bën prokuroria. Apo po bëhet sikur s'po din sen, apo s'po ndëgjon, apo nuk e di miq. Ndoshta ju e dini ma mirë, muni me na shkru, me na tregu. Se me të vërtet, kjo është absurde, çka folet nëpër programet politike tona. Ju përshëndes miq.